Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kryeministri i Republikës së Maqedonisë së Veriut sqaron planin për shkurtimin e shpenzimeve buxhetore. Dimitar Kovacevski deklaroi se qeveria nuk ka paralajmëruar asnjëherë shkurtimin administrat, por vetëm rishikim të pagave. Qëllimi vetëm sipas tij është ulje harximeve dhe konsolidimi fiskal i shtetit. As unë, as ndonjë ministër tjetër nuk kemi thënë se ndonjë të punësuari do të ndërpritet marrëveshja dhe se do të mbetet pa punë. Këtë e ka konfirmuar edhe ministria për punë e politikë sociale, deklaroi Kovacevski. Nga institucionet kryeministri kërkoi të prologarisë se cili është numri optimal i punonjësve të tyre dhe përfshirjen e tyre në punë përmes rotacionit me qëllim uljen e konsumit të energjisë elektrike. Kryetari i Komisionit Rregullator për Energjetik dhe Shërbime të Ujit në Maqedoninë e Veriut propozon çmime më të ulta të energjisë për shkollat fillore dhe të mesme. Në këtë skemë Marko Bislimovski propozon të përfshihen dhe kompanitë vendore, ndërmarrjet komunale publike dhe stacionet e pastrimit. Kjo sipas tij do të sjellë çmim më të ulët të energjisë elektrike se sa i tregut dhe do të ndikojë që EVN të mos marrë më shumë fonde. Krahasaj do të sigurohen më pak subvencione për EMV-n. Besa këmgull në zgjedhje të parakoshme, për Bilal Kasami, kryetar i Lëvizjes, qeveria aktuale ka dështuar. Sigurisht, pra ne kemi thonë shumë qartë që për Lëvizjen Besa, kjo qeveri është e dështuar dhe duhet sa më shpejt kemi zgjedhje të parakoshme, që vullneti qytetarëve të vinë në shprehje veçanërisht në kampin politik shqiptar. Në një prononcim për media, duke folur për raport Progresin e BE-s, Kasami tha se është i papranueshëm prononcimi i zyrtarëve të qeverisë që notat e marra janë të kënaqshme. Sipas tij, përveç kapitullit për politikat e sigurisë së jashtme në rajon dhe balancimin e tyre me politikat e BE-s të NATO-s, të gjithë kapitujt e tjerë janë vërsuar pa ndonjë përparim përmbajtësor. Lëvizja Besa dhe njëherë konstaton që fjala është për një raport që flet për jo seriozitetin e qeverisë rreth sugjerimeve të Komisionit Evropian, mungesën e vullnetit dhe kapacitetit të mjaftueshëm politik të qeverisë të luftojë dekadencën që pengon negociatat për anëtarësim të plotë të vendit në BE. Rajoni. Rritja e numrit të emigrantëve të paligjshëm që po kalojnë nëpërmjet Shqipërisë dhe Serbisë për të kërkuar azil në BE ka nxitur bisedimet për pezullimin e udhëtimit pa viza në Ballkanin Perëndimor. Presidenca çeke ka propozuar ndalimin e lëvizjes së lirë në rajon si mënyrë për t'i vënë fre emigracionit të parregullt. Në rast se përpjekjet diplomatike do të dështojnë, Bashkimi Evropian duhet gjithashtu të përgatitet e të marrë në konsiderat një listë masash të tjera që mund të përdoren, duke përfshirë këtu edhe në kontekstin e mekanizmit të pezullimit të vizave, thuhet në memon e presidencës. Afera e dyshuar e inceneratorëve vijon të jetë kryefjala e akuzave të Partisë Demokratike të Shqipërisë ndaj qeverisë në pushtet. Kryetari i Partisë Demokratike deklaroi para mediave se për realizimin e saj janë marrë 17 vendime nga qeveria në 24 orë. Ish kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha pati një akuzë drejt për drejt për këto pretendime. Për aferën e djegësve janë vetëm dy, Edi Rama dhe Agaçi. Agaçi dhe Edi Rama që firmos për xhepat e tij fap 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 dhe paf paf paf. Pra, që firmos ato që i stis Agaçi për të mbush valixhet me euro. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri deklaroi se aktualisht Kosova ka mungesë të realizimit të projekteve. Sipas tij, sikurse të kishte qeveri më efikase, projektet do duhet të lëviznin më shpejt. Ai pas mbledhjes së kryesisë tha se projektligji për caktimin e çmimeve tavan për produktet e listës esenciale i jep mundësinë qeverisë të ndërhyjë në treg. E para, ligji për investime kapitale nuk është konsultuar fare me asociacionin e komunave, i cili do duhet më konsultuar me ta, sepse ju dini që pjesën më të madhe të projekteve kapitale e përbëjnë realisht ato kontratat e komunave, së sa të qeverisë, dhe e dyta ndërhyrja lejimi i ndërhyrjes në ekonominë e lirë të tregut të qeverisë së Republikës së Kosovës përmes këtij ligji, i cili është në kundërshtim me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Nuk kemi pas diskutim sepse ende s'ka. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.